Mbrava të gjithëve. Mbrava. Si ke emrin? Erzena Lesko. Po sa vjeç je? 17. Wow. Do na këndosh hip hop? Dukesh tip garipesh, tip gangstere. Jo, me të vërtetë, jo duken, po jam. Ashtu, ha? Ka muzikë bërë? Kam bërë dhe i këngë, po së shpejtë do vetë muzikën. Mirë, mirë. Një videoklip? Këndohet e këngë që kam bërë, po pa muzikë. Qa të tush? Përshëndetje që kemi, haj. Jam qënë qami nga 5 maj, për moment jenë jam shumë haj. Qa me bo, unë nuk unë faj. Se shush një janë krasë, unë se jam, si në bo karamel, qa dush, ti dush, kur dush, ti dush. Ti janë gjikë sportiviteti, ke pas dash, akoma ti do më dush. Për ty unë po qa dush, ta zemrën e qajnë dush. E marë një letër me të pituru, nuk punë të mdo të aspet për shkru. Se shpirti po më dhem, a i nuk a faj, se e ke lodur ti. Se ti ke i kur largë, ke lo në vetëmi. Se e shikoj qëllin, unë ty të kujtoj, du ti sem të fjalë magjike. Ty të du, ti besoj qa pëtëm, se jam fjalë vërteta. Si kur të mdashën ty, si kur Romeo e Julieta. E këtë tonë që e bona, e kaj mesaj për ty, zemra ime ka vend, kur du shë në për ty. Prit, oje, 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 ku e ke refrenin? Prit pra ta fenë, se ti nuk një. Jo, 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 u zjatë e shumë. Gjoje, edhe yjet po shkel qenë, sepse unë shumë largun të ndjenë. Lutem zemër, me ndo u pak për mu. Stop! Sepse unë vetëm ty të duan. Falim derit. Gjo, mua më ti më dukesh interesante, sepse një pak sa ndryshe, po për formatin që kërkojmë ne, nuk i ajo që ne po kërkojmë. Jo. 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 Të gordu më shumë erda për qef. Bërë qef, na knaqe dhe neve, falim derit. Falim derit, në rupafshim gjithë. Falim derit. Falim derit gjithë. Bravo. Ciao.